Vetëm 50 metra larg ndërtesës së Bashkisë Durrës gjendet një sipërfaqe toke e mbuluar nga ujë ndotur dhe mbeturinat, një problem që shoqëron banorët e kësaj zone prej vitesh. Një vatur e hapur infeksioni në një kohë kur autoritetet shëndetësore bëjnë thirrje për mbrojtje dhe siguri të shëndetit me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Për Adrianet, një përfaqësues i banorëve, e cilëson situatën skandaloze, duke treguar se ky perimetër tokë i kufizuar lidhet me një zinxhir problematikash që pasojnë njëra tjetrën. Kjo është skandaloze. 50 metra poshtë bashkisë, këtu ka ujëra të zeza. Mbeturinat nga më të ndryshmet. Çdo lloj, e kupton, bretkocka, gjarpri. Do me kalu për shkak të natën, unë për shkak që kam biznesin këtu, po duhet të kaloj natën, nuk kam frikë të kaloj. Sepse mund dalë njëri me lev aty. Të mfusin në lev kokës. E kupton, me pas me qit një rob të vdekës që kanë skesi nxjerr. E kupton. Është tmerr. Bretkockat fillojnë orkestrën që mëngjes dhe deri në darkë vetëm këngë, këngë valle. Banori thotë se i janë drejtuar me një ankesë ish kryebashkiakut Vangjush Dako, duke vërtetuar se ky është një problem i trashëguar ndër vite, ndërsa nuk ka munguar as ankesa drejtuar kryeministrit të vendit, i cili nuk ka kthyer një përgjigje për shqetësimin e këtyre qytetarëve. Ish kryetari i bashkisë zoti Dako ma tha lavin që do ta mbyll, normalisht bën si gjë. Kësaj zonjës së tjetër nuk i kam shku. Ne kurse kryeministri i kam shku mesazh. Po përgjigja e kryeministrit cila ka? S'ka ardhur. Kjo nuk është hera e parë që Adrianet, me anën e kronikave informative, i jep zë këtij shqetësimi. Ndërkaq, institucioni qeverisjes vendore ka konfirmuar që do të gjejë një zgjidhje për problematikën, por deri tani, niveli i lartë i ndotjes në zemër të qytetit bregdetar mbetet tregues i indiferencës së autoritetit vendor ndaj taksapaguesve që kërkojnë shërbime. Vetëm 2 ditë më parë, në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak, antar i Partisë Socialiste Nazmi Bodli u shpreh se në Durrës kryetari i bashkisë është Edi Rama, duke kërkuar më shumë vëmendje për qytetin që mbetet në kërkim të një kryebashkiaku që të përfaqësoj vullnetin e qytetarëve të tij. Sot jetojmë gjithmonë ditë vështira. Shohim njerëz kokë ulur dhe pa shpresë. Kjo është shumë negative për qytetin tonë dhe sidomos për ne si këshilltarë. Do kërkoja që institucioni i bashkisë dhe i këshillit të jenë më aktiv në këtë situatë. Se doni të dini cili është konstatimi në popull, kryetari i bashkisë Durrësit është Edi Rama. Kjo nuk është pak për qytetin tonë.